Përshëndetje Mista, kam një pyetje për këtë listë. Shumë ish keni rënë dakord me Gjimshitin e Balliun, pasi nuk janë të gatshëm 100%. Por në rastin e Taulan Xhakës, kur ai nuk është rikuperuar plotësisht, ai nuk u thirr më dhe nuk u veprua njësoj. Mos po veproni në dy standarde me lojtarët e kombëtares? Domanda, ok, sono d'accordo con Gjimshiti e Balliu che avevano questi problemi, ma in questo caso sta ancora domandando su Xhaka. Questa volta dice che lui era pronto per giocare ma non è stato convocato. Xhaka dice delle bugie, perché io gli ho mandato sempre la convocazione ufficiale da un anno questa parte. Lui, secondo me, ci prende in giro tutti quanti. Una volta non l'ho convocato e da quella volta oppure poi da quella volta si è sempre rifiutato. Ultimamente aveva detto che non stava bene, difatti non stava bene, ha avuto qualche problema per 5-6 mesi. Poi io gli ho mandato la convocazione e lui diceva di non stare bene, però giocava nel club. Mentre Balliu è uno che ci tiene molto e vuole venire. Solo purtroppo mi ha detto: mister, chiedo scusa, però io non sono attualmente in condizione. Secondo me Balliu è molto più positivo rispetto a Xhaka, anche se gioca e non viene, perché ci sono delle motivazioni. Mentre Xhaka, inutile che parli o che voi telefonate, lui con noi, almeno con me, non si è comportato bene, perché non è stato leale con l'Albania. E questo lo devo dire, perché voi tirate sempre fuori ogni volta il discorso di Xhaka. Ma io l'ho sempre convocato ultimamente, e Ervin, che parlava costantemente con lui, mi diceva questo. Che diceva che non stava bene, aveva sempre una scusante, perché chiariamo una volta per sempre, perché io ho dato la possibilità a tutti di venire, qualcuno poi non è stato convocato e poi l'ho richiamato. Io non abbandono nessuno, invece lui ha abbandonato l'Albania. Chiariamo una volta per sempre questa situazione. Ok, sai perché Xhaka si è in tempo per cilin trajneri ka folur edhe në grumullimet e kaluara. Trajneri thotë se nuk mendoj se ai është i sinqert në këtë rast, mendoj se ai po gënjen apo po tallet me ne në këtë rast. Nuk e kam ftuar vetëm një herë në fillim, sepse nuk po luante me skuadrën dhe kishte probleme fizike. Më pas e kam ftuar vazhdimisht dhe ai ka refuzuar vazhdimisht ftesat që ne kemi bërë. Është krejt ndryshe situata e tij krahasuar me Balliun. Balliu ka shumë dëshirë të vi me kombëtaren, unë kam folur me atë, ka shumë dëshirë, por realisht ka pasur këto problem shëndetësor për cilin e folëm dhe nuk doja kurse si që ti kreja probleme. Por është një lojtar që ndjen shumë fanellën e kombëtares dhe ka shumë dëshirë të japi kontributin e tij. Është shumë pozitiv, ndërsa te Xhaka nuk e shoh këtë lloj qasje, pra këtë lloj ndjesie. Nuk mendoj se është sjell mirë me ne. Më vjen keq që dua ta them këtë herë, një herë mirë, pra. Çështjen e Xhakës, unë kam ftuar disa herë gjatë këtij viti, e kam ftuar vazhdimisht trajneri, zëvendës trajneri Bulgu ka folur me të dhe ai ka thënë që nuk ndihej mirë dhe për këtë arsye ka refuzuar ftesat tona. Mund vjen keq sepse unë kam dhe mundësinë gjithë. I kam dhe mundësinë edhe Xhakës që tjetë me kombëtaren, por më duhet ta them, vjen keq që ja them, por ai e ka braktisur këtë herë kombëtaren dhe është mirë që njerëzit ta dinë këtë dhe të mos vazhdojmë këtë histori. Okej, mirë atëherë, ju falenderoj shumë për pranimin dhe për pyetjet. Ju uroj gjithë të mirat. Mirupafshim.